Lena, historia jote është ndryshe. Një vajzë vockël që shkoi në Stamboll. Si nisi gjithçka për të arritur pastaj tek fotografit, se fotografit na e ke sjell me diplom, pasi ka përfunduar gjithçka. Si shkove ti në Stamboll dhe pse shkove? Atëherë, shkollën fillore kam përfunduar në Fajkonic në Prishtinë. Vazhdova shkollën e mesme në Sami Frashër, në gjimnazin Sami Frashër. Duke mos e harru me cik që dëshira e prindve të mi, babes tem ka qenë me u bo doktoresh. Doktoresh. Edhe kom pas një loj konflikti me babin, kur kom shku me apliku në Sami Frashër. A i më thëj këtë që dësh me prit deri sa të vinë shpe, edhe vendosim bashkë me shku në shkollë të mjekësis. Okay. Nëjse, unë e shkova, zbashku me ato shoqet e mia të Fajkonicës, edhe aplikova, fatmirësisht dola një ndër paralelet e para, që normalisht në gjimnazin Sami Frashë është kogja fështirë, nuk e di tash, po në atë ku ka qenë fështirë në 2014-ën, jo, në 2010-ën, me u fut, edhe u gëzova shumë, se shumica e shoqënisë tem në Fajkonicë, veç u shpërngullëm Sami Frashër. Shpërngullëm. Po, u shpërngullëm, ta ma u regjistrum. U regjistrum edhe krejt ishim fëtyrat në gjashme njërës njëjtë. U gëzova për kundër faktit babi që ai pa dëshirë me shku në mjekësi. Po, e tregoj si histori se du me tregu që du me i dhonë dikujt vullnet që është ashtë në tuk e më shiku mu, që jo gjithmonë du të me i ndëgju, jo gjithmonë du me i ndëgju me ndimit e tjerve. Na krit e kemi ka një zo brenda, edhe më besoj shumë vetën tem. Edhe nëse 10 veta parameje me ndojnë që onë e më gabim, kom qef resull me bo një gabim, se unë kom vendos me e bo. Se në momentin që unë e bojat gabim, atëre pendona shumë pak, një ditë dherin 3 ditë. Por në momentin kër diku shumë shtyn me bo diqka, edhe unë e gaboj, besom që diku në 3 vjetë të përmendjat gabim, se më dhe më shumë... E përmend gjithë vjetën, se e ngova. Se e ngova, bravo. Edhe më ndej vazhdova, dëshira e më ka qenë me shku në Londër me studiu. Në London, City University of London ka qenë ku e ko marrë një bursë 20%, edhe isha avë në Londër, në Gjermani. Në Gjermani e kam një teze, cila shumë e zonja, është psikologa atje në Bayern, edhe më thotë Lena, e ato të shje pak Gjermanin, shkuva në Passau, një qytet, edhe po e shoh Gjermanin, nuk më plajtin shpirt, përveç asaj, ndoshta pse du me undëlit, diçka shumë interesant, Gjermanisht të më filloha me mësu në Sami Frashër. Profesori apo profesoresha ka shumë rëndësi. Na nuk i marim për bazë, këtu ama ka ekstremisht rëndësi. Një prej profesoreshave të gjermanishtës në Sami Frashër, ka qenë shumë e zonja, po jo ajsa duhet për me ma dhonë mua dëshirë me mësu gjermanishtën. Edhe, ndoshta ka qenë arsyja e poalë që këmë thonë, o, duna me mësu gjermanishtën, nuk përshkoj në Gjermani me studiu. Edhe, lash Gjermanin, u ktheva, isha diko në afro 15 ditë atje, edhe krejtë rastisht, pe vendosim Istanbul, pse Istanbulin, se shkojnë pa viza, mami vjen ma shpesh, babi vjen ma shpesh, edhe shkova në Istanbul, me pa vendin. Më thonë, që është reale. Po, ka qenë... Ida reale, që... Po, se me ndojësha që do të dykush marrë me vizitu, ma ndi do të me dërgu ftesa, dhe ka qenë e të mesh me njëra për me... Nëse ti e kini fëmi të studiu, nuk është që i ka buvon dykojna në ambasada. Edhe shkova në Turqi, me idejnë që do mësojnë gjuhën angleze. Kur shkova e pashë që dhona një vetë me mësu gjuhën turke. Aty, resor kom e ndo, se kom të rëma, me një kom të rëma, unë po këthena, se nuk mund dhe mu. E para, me një qytetës Istanbulit, që tashma i ka 20 milion banor, prej një qikës, e cila është lindë dhe është rritë në Prishtinë, po me priardje nga vushtria, mire e cike, ka qenë tu maqë shumë e madhe për mua, nga rkesë shumë e madhe. E para nuk është që e disha se asë, qëka nëse e kryu shkollën, okej, po e kryu isha, po qëka? Qëfar vendosit studiosh atje, qëfar studio? Radio, televizion, sinema. Unë e vi prej një familjes... Radio, televizion, sinema. Sinema. Unë e vi prej një familjes artistash, edhe ajo ka qenë si dëshirë se i rritë me qatë frymë, i rritë me production, i rritë me filma, me seriala. Edhe ideja jam, apo andra jam ka qenë me u bo drejtoreshe kinemas ABC në atë ko, që... Diri sa e kryva shkollë, në në hapsin e pleksi, e më bëllë krejtë, kine maja, ndrunë andrat shumë. E andre vugë, ndryshoj komplet realitete.
edhe kryvash bachelor në Radio Televizion Cinema me një notë shumë të lartë, 4.0, që është nota, si me thonë, 10 që këto. Edhe, faleminderit krejtë, është një keqe që njerëzit hekin dirisa se mos nxohen sa të hekin dirisa të regjistrohen me një universitet. Pse ajo universitet jep ty mund shumë, edhe është i mirë, se ti hek shumë dirisa të regjistrohesh. Po kur të regjistrohesh është heaven, është shumë mirë mbrenda. Do më thonë e shë, që gjithë shka pas ka qenë, me mësu shumë dirisa të arrish me u futë. Mbrenda me... Përfundove, po. Pilove të punosh në profesion? Jo, pilova me bo... Ka qenë dëshpruse? Me shkru scenario, skenar. Pilova me bo staj, se këshëm detyrushëm një praktik në TRT, Turki Radio Televizion në Turqis. Edhe aty, mandi pilova me bo film metrajit shkurt, ekip, e po është që... Asë ona për tyre nuk është që mua po më flanë në zemër, përveç cinematografia që do isha shumë, po nuk kishat ardhme. Gjithmonë të e mëndu që one ka me përfundur shkollën e ka më këthim Prishtinë. Ta është vazhdimisht të mundosh me i krasu mundësit që t'i jep shteti ëtë, qyteti që t'i ke më këthy. Edhe aty e pashë që jo, viti majtë mërshëm për mua ka qenë viti 2019, kure kryva Radio Televizion Cinema, Fakultetin e Komunikimit, Marmara Universitet, si është një ndër universitetet matë mira në Durqi, ishë mandeja e lufta po kthejna, as po kthejna. Restoj gjatë kohës, kur unë kam bo pushime verore në Kosovë, unë vazhdimisht kam punu. Më thonë, kam punu si asistente drejtorit në Marif Kolegj, ato tre mujë verë, po tregoj. Mandeja kam punu në korporatën Kets, se përderisa e fisja gjuën turke, kisha ma letë me u futë si stazhjere, apo si praktikante. Edhe e pashë që... Atëherë vendosa në 2019, verës, vendosa thash është treni fundit edhe unë po këthena për Istanbul, nuk po këthena më kur në Prishtinë, se pashë që nuk mjepim Prishtinë ato mundësit e mija që unë i dëshirojshë. Ato që i prisje ti? Qka unë kam prit ka qenë shumë largë realitetit. Oke. Kur u këtheve për zdyti në Istanbul? Ta mamë Kosovë. Në 2019, në 2020, po abisë dhe nëanës, Julia dhe ju thash unë po këthena në Istanbul, po më zbani dertë se më për e kry masterin, po prapë kom u këthy. Përderi sa nana jam vazhdimisht e shikon valigjen, ashtë e vogëla e madhe, për nana cilat i kanë fminë të studiu jashtë. More, jo vetëm të studiu, të punu, ato mundën me kuptu se që fa ndjenjë është, edhe për persona që e marin atë valigje, edhe nisën me një shtetë që asë gjua nuk e di, ata mundën me kuptu se sa fështirë është kur e mbyllë derën, kur nuk e din se kur kime u këthy, ka shumë njerë sa për që ti i humë, për gjatë ati rukëtimi. Mua më ka vdikë gjyshe i shpisë, më ka vdikë gjyshe nga ana nënës, baba, më ka vdikë gjyshe e shpisë. Gjatë kohës kërë unë më konë të studiu. Dhe ti nuk ke qenë? Nuk kam mujtë me qenë, përshkak se ka ndodhë nështë ta e ka pas një provem, ka ndodhë nështë ta është deshë më pregatit për një provem, edhe jënë qas, jënë momente të shtjene. Kërë u kisha një zyret mirë, po me u përgjigjë dikun afro 300 telefonata. Gabimin që e boja ka qenë, unë u përgjigjësha përshëndetje jam unë Lena, nga Academical Hospital. Aty është desh me thomis përshëndetje jam nga Academical Hospital, përderi sa e përmendësha emrin dhe e fillojësha një lidhje komunikimi me njerëzit me klientat internacional. Momentin që kaloj ka e telefonate dikush tjetër, ata të ishin mua më duhet Lena, sor me Lena në këmë bisedu, ku është Lena? Edhe mi kaleshin gjitha ato telefonatat mua, edhe ka dalë dalë, qaj vit ka qenë që ta përmbyllim, pëse përshka këtë kohës televizive, përmbyllim këtë pjesën në Turqi dhe pas taj pëse erë dhe në Kosovë? Po, pritë se kam edhe një rast shumë pas, në Academic Hospital, në momentin që fillova me punu, unë u ktheva në Kosovë, se kryva edhe master, po e hapa kompanijin tem, A-Plus Solution, e cila ka qenë kryen të funksionin e ndërlidhjeve, bravo, ndërlidhjeve mes dy shteteve. Qëfar të qovë biznesora jo? Edhe për mes një klientës time, apo pacientës time, e cila mëftoj mua në Tiranë, duke unë falenderu, së të shej falenderimi që ti u kujdese për mua edhe për pamjën tem në spital, ajo mua më prezentoj me mikën e saj që është pronari një hoteli tash në Tiranë, edhe më thotë, kemi nevoj për investitor Lena, na duhet me bo një hotel në Drimades, në Vlorë. Unë nuk theva në Kosovë, valigjët i mora, banesën e shova se filloj pandemija, edhe nuk e dishim se qka pëndodhë në ndena.
e kryva shkollën, masterin krejt, edhe krejt rastësisht për mes një kompanie, duke u bo kolaborimin apo bashkimin e kompanisë tem, unë e futem edhe njoftohem me rrjetin e hotelerisë që tashmë jam pjesë e tyne. Tash je pjesë e tyne. Tash jam pjesë e tyne, The Green Park Hotel and Resorts, aty e mbajmë ta kem gjatë, edhe i ftojmë në Drimades në Vlorë. Dhe me thonë personat përgjajs cilët e shikojshin atë investime. Investime nuk bot, nuk e kismet, po mua më vjen një email, edhe më pojnë për diri sa ti e plet gjuhën turke edhe ke jetu në Istanbul, po kemi dëshirë me të pas pjesë e ekipës. Ok. Që kjo ka ndodhë krejt? Rastësisht. Dhe sot, qëfar je duke bërë? Po, sot... Me dy fjalli qkurta. Dy fjalli qkurta, ok. Sot kemi hapë kompaninë Aplus Medical Solution, duke jetu në Istanbul dhe kom pa nevojnë e njerëzve, sidomos shqiptarëve, se qka hekin kur vinë në Turqi. Qoftë për smundje, qoftë për qef, për turizëm. Unë me kompaninë time kom jo mundu me izgjellë ato problemet. Tu fillu nga biletat e avionit, pasaj, duke fillu nga me pas një person që fletë gjuhën Shqipe, afër vetës, mi prit dikush në aeroport, mi maj për aeroportit, mi qunë hotel, mi këthi për hotelit, mi marë në spital, mi au përkëthy gjdo gjo që doktori e fletë, edhe mu marë me ta diri në momentin kërë ata këthe jam për Shqipe. Sa kohë i banë në Kosovë? Në Kosovë që jam këthy, me thonë drejtën unë jam lëvizje, po mujë me thonë një vete gjysë, në shtë një vete. Ja adaptu, si po të duket? Jo, ende nuk e menoj që jam të aman në Kosovë. Ash, a je e Kosovës, a je e Istanbulit? E Kosovës jam, jo, jo, jam e Prishtinës. E Prishtinës, po përderi sa nuk punoj me një institucion shtetëror, nuk jam me jetu jetën e një qytetarit Kosovës 24 orë, atërë unë nuk numrona që një qënë përqenë jam e Prishtinës. Nëse pytë vetën, si arritat gjitha këto, qëfar ka qenë faktori kryesor për ty? A faktori vetë që kam këmgullë. Ke këmgullë? Vazhdimisht, po. Du është me këmgullë, du është me mundu edhe me besu në veti. Ishtë gënjë ndë një herë? O, shumë herë. Edhe keqja është që ne i njohim popullin turkë, se janë shumë, janë 80 milion banorë. Një populli cili nuk e fletë gjuhën anglize, një populli cili shumë letë të ndronë fjallët, ama unë jem, gjithmonë kërë jem zhgënyj për njerëzve të mi, për njerëzve shqiptarë, për njerëzve kosovarë, që me ndoj edhe kam e qenë një prej arsyeve, një prej njerëzve cilët, kërë vjen puna me depurtu dikush një shtetë tjetër, unë kam e ndimu shumë sinqeresht. Jo, njësoj si ata që ma, njësoj si njerëzve cilët më kanë dëshpru mua.